Elvira, sapo u votua në Këshillin Bashkiak projekt vendimi numër 2 i cili lidhej me planin vendor të veprimit për barazinë gjinore 2026-2030 në Bashkinë Durrës dhe u votua kundër. Ju ishit një nga zërat më kundër kësaj pike. Pse? Për faktin se ky që në projekt vendim synonte një nga pikat që synonte më tepër ishte transformimi i roleve gjinore i familjes tradicionale dhe i normave shoqërore. U shpreha në fillim të fjalës time që nuk jam kundër trajtimit dhe mbështetjes të gjithë shtresave në nevojë, përfshirë këtu edhe grupeve që vetë identifikohen me një orientim seksual apo gjinor ndryshe, por kurse nuk mund të hyjnë në të njëjtën paketë gratë e dhunuara, vajzat e trafikuara, personat me aftësi të kufizuar, të cilët realisht kanë nevojë për ndërhyrje të menjëhershme nga institucionet, si financiare, si sociale, strehuese e tjerë, bashkë në të njëjtin vend me personat të cilët i përkasin komunitetit LGBTQI+, për faktin se vetë perceptojnë, ata kanë hapësirat, mund studiojnë, mund të lexojnë, nuk jam kundër kësaj kategorie. Gjithashtu, në mbledhje u theksua që ju e keni diskutuar këtë që edhe në komision kërkova që të mos i kam ngritur të gjitha këto shqetësime, aq më tepër për saktësimin e termave të përdorura në projekt vendim, pasi sqarojnë, siç e pat edhe në mbledhje, që transformimi gjinor do të thotë forcim ekonomik për gratë dhe vajzat, gjë që nuk është term. Pra shqip, si duhet ta kuptojmë? Forcimin ekonomik apo transformimin gjinor? Transformimin gjinor do thotë që një vajzë, një grua, nëse ndihet mashkull, ka të drejtën të transformojë gjinien e saj, por që e ka në plan bashkia ose një djalë, çështje që i përkasin vetë perceptimit të një personi. Një person mund ta vetë perceptoj veten si janë 41, ndarja 60, nuk e di se sa janë, mund ta perceptoj veten qenë, mase, djalë, vajzë, grua, por këto nuk mund të hyjnë në të njëjtën kategori. Pra nuk mund të trajtohen me të njëjtën emergjencë një grua kryefamiljare e dhunuar, një vajzë e trafikuar, me dikë që i ka të gjithë hapësirat në shoqëri për të jetuar pa u rrezikuar, që e vetë percepton veten që përket një kategorie tjetër gjinore. Projekt vendimi mori 25 vota pro, 10 kundër dhe 1 abstenim dhe nuk u miratua. Si ndjeni pikërisht pas saj? Ndihem e vlerësuar deri diku, pasi i bëra thirrje kolegëve që të mos e votonin derisa të saktësohen të gjitha termat siç duhet. Pra një projekt vendim nuk mund të kalojë me sqarimin që bën administrata dhe pa u shënuar. Duhet të shënohen termat qartë në relacionin e projekt vendime dhe të votohet i saktësuar, jo me interpretim. Bashkia foli edhe për dëgjesa publike që janë bërë lidhur me këtë çështje. Ju keni qenë e pranishme sepse mediat nuk kanë qenë të pranishme, dashë nevojshme që mediat të jenë të pranishme në dëgjesat publike në mënyrë edhe për ta përcjell këto diskutime tek opinioni publik. Atëherë, unë nuk kam qenë në Shqipëri, por dëgjesat publike njoftimet i bëjnë sot për nesër ose brenda 3-4 ditësh dhe komuniteti nuk ka njoftim. Patjetër që media duhet të jenë pranishme, në opinionin tim duhet të jenë gjithmonë pranishme, pasi çdo opinion më mirë se media kush do ta përçojë në qytet.